edhe sot në këtë ditë feste, punën e parë që ta bësh, vizitoje babën edhe nanën. E nëse nuk mundesh, të paktën telefonoj. Gëzimi më i madh për prindrit është kur fëmijët tregojnë kujdes dhe interes për ta. Gëzimi më i madh i një prindri është kur fëmijët tregojnë kujdes dhe interes për ta. Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar vëllezër dhe motra, të nderuar xhamatli, kur i dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam shkoi në Medinë, vërejti se banorët e saj i festonin dy festa. I pa se banorët e Medinës i festonin dy festa. I pyeti, çfarë janë këto festa që ju po i festoni? Banorët e Medinës i thanë, këto janë dy festa në të cilat luajmë dhe argëtohemi që nga koha e ignorancës. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wassalam u tha, Allahu i madhëruar u ka zavendësuar këto dy festa me dy festa më të mira. Këto dy festa që jeni duke i festuar në kahmoti, Allahu Azza wa Jalla me dëshirën e tij u ka zavendësuar me dy festa të tjera. E ato janë festa e Kurban Bayramit dhe e Fitr Bayramit. Këto dy festa vijnë pas përmbushjes së dy shtyllave kryesore të Islamit. Gëzohemi se i përmbushëm urdhrat e Allahut me sukses. Për atë edhe e festojmë. Kurban Bayrami vjen pas haxhit, Fitr Bayrami vjen pas agjerimit të muajit të Ramazanit. Sot kjo ditë është ditë gëzimi, po edhe ditë sakrifice. Është ditë e hajës dhe e pijes, po është edhe e përkujtimit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo ditë është ditë e vizitave. Sot duhet të vizitohen të afërmit dhe miqt në mes vete. Sot është ditë e pajtimit, e afrimit mes njerëzve. Është ditë e shuarjeve të inateve dhe të xhelozive. Është ditë në të cilën ja kujtojnë njëri tjetrit të mirat e Allahut subhanahu wa ta'ala. Vëllezër dhe motra të nderuar, Allahu i madhëruar në Kur'an famullar thotë: Ja eyyuhalladhina amanu udkhulu fis-silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Çdo të thotë, o besimtar, Allahu Azza wa Jalla po na drejtohet neve. O ju besimtar, ju që keni thënë shahadetin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hyni në Islam të rësisht dhe mos i ndiqni gjurmët e shejtanit. Mos i ndiqni hapat e shejtanit, sepse ai është armiku juaj i hapur, ai është armiku juaj i përvetuar. Në këtë ajet, Allahu subhanahu wa ta'ala na urdhëron dhe na ndalon. Na urdhëron të i bindemi Allahut, ta dëgjojmë Allahun, të i bindemi urdhave të tij dhe mos ta ndjekim shejtanin i cili është armiku ynë. Që të jemi besimtar të mirë, duhet të i zbatojmë këto urdhra. Të i zbatojmë urdhrat dhe rregullat e Allahut Azza wa Jalla që i ka vendosur për ne. Janë fjalë të Allahut. Janë fjalë dhe urdhra të atij që ta ka dhënë jetën dhe që një ditë do të kthehemi tek ai për të dhënë llogari. Cilat janë urdhrat kryesore që Allahu na ka urdhëruar? Urdhri i parë dhe më rëndësishëm është ta adhurojmë vetëm Allahun dhe të mos i shoqërojmë atij asgjë në adhurim. Ta themi shahadetin me zemër para se ta themi me gjuhë dhe të veprojmë me mësimet që na i jep shahadeti. Të themi la ilaha illa
illallah Muhammedur Rasulullah. Nuk meriton askush të adhurohet përpos Allahut dhe Muhamedi alayhi salatu wasalam është robi i tij. Kush e bën këtë e ka përmbushur thelbin e fesë islame. Urdhri i dytë është ta falë namazin. Sepse namazi është litari që të lidh drejt për drejt me Zotin tonë. Me ato që ke nevojë në çdo çast për ndihmën dhe mëshirën e tij. Ta fali namazin 5 herë në ditë dhe me të i shlyhen mëkatet. Jemi njerëz, jemi të dobët dhe shumë herë nuk i rezistojmë mëkateve apo nuk i kryjmë obligimet siç duhet. Ta fali namazin dhe ta gjenë qetësinë në të, sepse me të vërtet është qetësi për ata që ka shijuar. Urdhri i tretë, ta japim zeqatin. Zeqati është pastrim dhe bekim për pasurinë tonë. Dhe në të njëjtën kohë është ndihmë për të varfrit. Ta japim zeqatin që të afrohemi me zvete, të i largojmë inatët dhe xhelozit nga zemrat tona. Ta japim zeqatin që të aleksojmë dhimbjet të varfrëve, të akthejmë buzëqeshjet në fytyrat e tyre. Urdhri i katërt, kur vi muaj Ramazanit të agjerojmë, sepse në agjerim shihet sinqeriteti, në agjerim ndjen dhimbjen e urisë dhe kupton se si jeton një i varfër. Urdhri i pestë, kur vi koha e haxhit, përgjigju thirrjen se Allahut nëse i ke mundësi. Shko në vendet e shenjta, shko atje ku të rrjedhin lotët nga imani dhe besimi. Vëllezër dhe motra të nderuara, është një çështje shumë e rëndësishme që shumica prej nesh nuk po i kushtojnë rëndësi sa duhet, edhe pse është ilaçi kryesor për shumë probleme. Ajo është të urdhërojmë në të mirë dhe të ndalojmë nga e keqja. Të këqijat po bëhen para syve tonë. Mëkatet ndodhin në shtëpi para prindërve, ndodhin në shoqëri, ndodhin në punë. Dhe edhe pse i keni familjar, shok dhe koleg, nuk marrin mundin të këshillojnë për hir të Allahut. Dërsa pejgamberi alayhi salatu wasalam po na thot: "Men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman." Kush prej jush e sheh një të keqe, le ta ndryshoj atë me dorë. Nëse nuk mundet, le ta ndryshoj me gjuhë, ta këshilloj të afërmin, të dashurin e tij me fjalë. E nëse nuk mundet edhe me gjuhë, atëherë le ta urrej atë me zemër, por kjo është grada më e ulët e imanit. Që do të thotë, nëse as me zemër nuk ndjen dhimbje për të keqen që ndodh para teje, atëherë i ke punë të keq me imanin tonë. Allahu i lavdron ata që e bëjnë këtë mirë, ata që mundohen ta ndryshojnë këtë keqen me të mirë. Allahu thotë: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Ju jeni ummeti më i mirë që është nxjerrë për njerëzit. Ju njerëzit më të mirë jeni nëse urdhroni në të mirë, ndaloni nga e keqja dhe besoni në Allah. Është edhe një çështje që kurrësi nuk bën të neglizhohet. Të kujdeseni për prindrit. Kujdesuni të dashurit e mi për prindrit tuaj. Allahu subhanahu wa ta'ala, më së shumti apo obligimi kryesor që kemi ndaj Allahut është ta adhurojmë atë, duke mos i bërë shirk. Dhe pastaj Allahu thot: "Ti respektojmë, të nderojmë prindrit." Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allahu ka shikuar që mos të adhuroni kënd përpos tij dhe të silleni mirë me prindrit tuaj. Kujdesuni për prindrit tuaj. Kush i ka gjallë, le të kujdeset për ta. Kujt i kanë vdekur, le të lutet për ta. Edhe sot, në këtë ditë feste, punën e parë që ta bësh, vizitoje babën edhe nanën. E nëse nuk mundesh, të paktën telefonoj. Gëzimi më i madh për prindrit është kur fëmijët tregojnë kujdes dhe interes për ta. Gëzimi më i madh i një prindri është kur fëmijët tregojnë kujdes dhe interes për ta. Edhe një fjalë e ëmbël për ta është dritë, është gëzim, është hare në zemrat e tyre. Lutim Allahun e madhruar të i mëshiroj ata që kanë ndruar jetë, t'u lehtësoj të çelin atyre që ende janë gjallë, të na i falë mëkatet tona dhe të na mbulojë me mëshirën e tij të madhe,
O Allah, na fal, o Allah, na mëshiro. O Allah, largoj luftrat nga tokat muslimane, na jep drejtësi e sigurim në gjithë ummetin. O Allah, na i bashko zemrat, na i forco radhët, na bërë për atyre që duan njëri tjetrin vetëm për hirtëndin. Allahu na i pranoft adhurimet dhe veprat e mira, për hajri qoftë të gjithëve festa e Kurban Bajramit. Urojmë që kjo festë të sjellë gëzim, paqe dhe harmoni në familjet tuaja dhe inshallah presim edhe shumë vite të tjera me shëndet, me gëzim dhe me rahati. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وغفر الله لنا ولكم وكل عام وأنتم بخير والحمد لله رب العالمين.